si mendoni që do të shkoni te elektorati në këtë situatë që është opozita? Mendimet e mia, mendimet e mia janë këto që u thash edhe tjetra, ti dalim dhe ti themi njerëzve që në qeverisë, sipas me, në qeverisë në ashme nuk do riciklojnë ata që kanë qenë dikur. Fillon nga Gonduka e tjerë, po them ka emrim, që edhe unë kam qenë ministër 4 vjet. Boll. Do në tjerim, natyrisht, jo qeveri teknike, po njerëz që janë aktiv në politik, po cilët nuk janë provu, pra ashtu atë pjesën që ajo qeveria e Ramës me ato tre muaj që... Qeveria ato teknike, nuk, e kuptoj. Nuk po themi për ata, ata natyrisht do t'jen nga në tardën. Po të shi, unë, Fatmir me Diu, se besu e Fatmir nuk një hatë e për mendejme, që por mendejme atjerë, nuk ka se pse të rezignojme prapë. Nëse ne do dalim, i themi njerëzve, një gjoja ardhmja, ne do t'im shtesim ekspensin tonë, pa tjetër, sepse duhemi atje, do jetë një qeveri si ere me njerëz të ri, me frim të re e tjerë, ndoshta them unë, mund të edhe të krijojmë një farë besimi, sepse unë kam vënë re që kur prononcojmë gjëra të tilla, njerëzit bëhen më të ndjeshëm. Programi do luaj pjesë, ju jeni kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, ne kemi pasur edhe biseda të tjera për bujqësinë, gjëra që janë shumë të ndjeshme. Mendoni që interesant është fakti që në Shqipëri, ka 20 e sa vjet që unë merrem politikë aktive, dhe më thonë nga 2001 nuk është se kanë dikur programi, me thonë drejtën. Po si ka mundësi? Bujqësia që është ushqim intrujes. E xheroi fare, domethënë Rama atëherë me atë tepsin, i tham blenit tepsin, vetëm blenit timonin, ta udhëheq Shqipërinë etj etj. Edhe fliste me fjalë përgjithshme, jo me program. Siç mund të them ndoshi do shërbim me për zhvillimin e bujqësisë, të subvencioni etj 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 që kemi sa përmendësh. Detaje programi nuk është një gjë njerëje, kupton. Unë mendoj që problemi është që të ngjallësh besim tek njerëzit. Gjoja më e poshtër që i ka shkatërruar besimin shqiptarëve ke politika, edhe që ne na kanë fobi, nuk na duan më, me thon drejtën si profesion. Ndoshta e gjithë botën ekziston kjo, por tukë ne është trashum, është korrupsioni. Nëse njerëzit mendojnë që do vinë ca njerëz që na udhëheqin të paprovuar, cilët nuk do vinë të riciklojnë të njëjtat gjëra që kanë ricikluar, si Rama me gjithë vetët, që po i dalin ato kumbët e dardhë ka herë në javë. Po edhe klima tonë prap ka probleme, problematika gjithkohon për ba drejtësis, dali me njerës të ri, me frim të re, unë besoj që mund të regjim besimin e njerësve. Naturisht, nga ato ka njerës cilët mund detajerën programe, si të duash, apo duon pa tjetër.